Me mbrëma me Snowfield, po takohemi edhe këtë javë, e pa tjetër që do mundohemi t'ju sillim më të rejat nga showbizi shqiptar. Tashmë të gjithë ju që na ndeshni, mund na gjeni edhe në kanalet zyrtare të ATV-s, në YouTube dhe Facebook. Qëllimi i Snowfield është të sillim transparencë në estradën shqiptare, pra t'i sillim ata pa filtera. E pa dyshim që dhe sonte do të ndjekim një këshambull të këtill. Emra si Edon Zhegrova, Ariana Musliu Shoshi, Gjon Muharemaj, Arta Bajrami e shumë të tjerë do t'jen pjesë e jona. Pa humbur shumë kohë, po filloj me të parin. Edon Zhegrova vjen sonte në Snowfield për të shpalosur gjithçka nga jeta e ti, që nga fëmiria, kariera e ti e deri tek jeta personale. Çfarë planifikon Edoni për të ardhmen, a është në lidhje apo jo? Të gjitha këto e shumë në shumë do t'i kuptoni sonte në intervistën ekskluzive që Edoni dha për ne, e ndjekim bashkë. Edon Zhegrova është djali i cili arriti të deportojë fuqishëm në fushën e gjelbër. Pasioni për futbollin, puna e tij e pandalshme dhe jeta e tij personale e ekstravagante e cila shumë herë ishte cak i medjave, bëri që ai të njihej si një nga futbollistët më të famshëm shqiptar. Sonte në Snowfield, ai do të shpalosë gjithçka për tri etapat e jetës së tij: fëmiria, kariera e jeta personale. Ai kujton momentet e tij të fëmirisë me shumë nostalgji. Fëmiria ime ka qenë dhe më thonë Prishtinë, ja kom njës në shkollë, spori. Në gjerë shfishtë kam qenë në shkollë, edhe aty kom vazhdu shkollën, asa ne me futbol, po ashtu në Prishtinë, edhe kështu dhe më thonë ka fillu fëmiria ime. Po pre asaj kohë e moj men shoqninë, që shkom kalu, dhe më thonë kam shumë kujtime të mira, si në shkollë, si në jetë, edhe dhe më thonë gjithmonë i kujtoj ato. I kujtoj ato, po. Kujtimi të cilin ai cilëson si më të veçantin, pa dyshim se është profesioni i tij, futbolli. Kam pasur shumë momente të mira, po momenti më i mirë besoj ka qenë kur në vitin 2011, nëse nuk gaboj, jam zgjedhë futbollisti më i mirë në Prishtinë. Edhe njëjtën kohë mas një viti, nëse nuk gaboj, jam zgjedhë prap futbollisti më i mirë Milan Junior Camp. Edhe do të thonë se ato janë kujtimet e mia më të mira. Por një djalë të vogël e ambicios si Edoni, s'ka qenë as pak e lehtë të largohej nga vendlindja e tij, por për realizimin e ëndrave të tij ai nuk u ndal kurrë. E dashurinë që pati për lagjën që e la në moshë të re e tregon vetë ai. Lagji më kombi tu ka qenë fantastike, edhe u koni lagji shumë e gjallë u konë. Domethënë ka pasur shumë fëmijë, edhe çdo ditë i na konë domethënë me sport, me futboll zakonisht. Edhe kam shumë kujtime të mira për pasoj lodhje. Kur bëhet fjalë për familjen, ai nuk mund të veçojë se me kë është më i lidhur, vëllain apo motrën. Edhe pse shumë larg njëri tjetrit, ai po han se raportet mes tyre janë shumë të mira. Po me Erblinin edhe Valzën, vëllain edhe motrën, kam raporte shumë të afërta, jam shumë i lidhur me ta. Edhe domethënë kalojna në ekstrem mirë bashkë. Edhe pse tash pak i na ndosë se unë në Zvicër, motra në Belgjikë, vëllau në Prishtinë, po prapë mundohemi se ardhë vinë Kosovë me qenë bashkë, më mledhë edhe me kalu kohë sa më mirë. Një djalë shumë pozitiv dhe me shumë energji, na bën të pyesim vetën sa ka qenë gjithmonë i tillë. Edoni u konë shumë energjik edhe shumë i lasdrum. Do me thonë dijat edhe nështë ashtë kjo energji që kumë posë si fëmi, nështë më ka bu me arritë dhe rishtë të kujon. Ëndrat janë ato që na mbajnë gjallë, e na ushqejnë me shpresën që një dit ato do të bëhen realitet. Ëndra e ti sa shkën e realizohet. Pej vogël kur jam kon, ëndra jam e vetë me ka qenë më bu futbolist, edhe kom punu shumë, edhe çdo ditë jam kon me topin, edhe dhe sa ja kom arritë qëllimit tem, nuk jam nalë asë njerë. Rruga drejt suksesit pa dyshim që nuk është as pak e lehtë, por kur në krah ke njerëzit e duhur, çdo gjë mund të bëhet realitet. Familja për mua është përkoja më e madhe që kam pas. Edhe pa ta nuk isha kon sot ku jam këtu. Edhe i falenderoj gjithmonë dhe do jem gjithmonë falendërues. Edhe gjithmonë mundona mja u kthy ato që ata kanë bërë për mua. Edoni veçan dikë të cilin e ka më për zemër, e çdo sukses ja dedikon atij. Babi, mami, këta dy janë që më kanë përkoha më shumë ti, po nuk e harroj edhe gjyshin tim të ndjerë
kur më ka regjistru për jetë parë futbol. Edhe ajmë pa të përkrosh shumë, kështu që shpesh herë kujtoj edhe se arti në loj, mendoj për to dhe mënuna me maksimumin se besoj që lajmë shre prej nalt, edhe e japim maksimumin me bo krenor, gjithë familje. Herën e pa në fushë të gjelbërt, a e mba në mend për herë. I raport që më regjistru ka qenë Prishtinë, i kom pas 6 vjetë. Edhe u konë dita ma e lumë të rejemja se me shkenë fushë futbolit, du më thonë që ajo u konë dëshira jem, edhe prej aty du më thonë kom fillu, edhe u konë ndjenjë shumë e veçantë. Duke Leonana është pjesën e fëmiris, Edoni të regonë se si nisi karjera e ti që nga fillime. Karjera e më do më thonë moshën 15 vjeqare, kom pas një ndeshje në Prishtinë, edhe janor disa scout prej Belgjikës me më përcjell, edhe në ndeshje i pa ta shënu 5 gola, edhe mbas asoj ndeshje, do thonë kom arrit mi bind ata që ata me morë mu me gjithë familjen në Belgjikë. Edhe që ato u konë hapi jem ma i madhë që kom pas të të bërë. E cilat janë synimet e ti, a e ka bërçdo ëndër realitet dhe se cilat janë ëndrat e ti? Ëndrën që e kom pas me dalë jashtë Kosovës me lujtë futbol, u konë u bërë realitet, ta është ëndra tjera janë shumë të mëja dhe besoj mi arrit vetëm me punë, për kushtim besoj që do i arrit. Për momentin jëmë Bazel, jëmë shumë i lumëtur edhe sezonin arë shumë besoj që kom me konë edhe ma i mirë edhe ma i sukses shumë, që ato është qëllimi jem, edhe në basa ti sezoni besoj në një ekip matë madhë edhe në një ligë matë fortë. Bashkë me famën vinë edhe kritikat si ato pozitive dhe ato negative. E shpesh herë nuk dim të përbalojmë ato, por futbolisti ka mënyrën e pranimit të tyre. Komentet pozitive i mirëpres gjithë, negative së më bojnë për shtypje, bele veç matë fortë më ka më bojnë gjithë. Edhe sa ma shumë komente negative, e do një atë shumë ma i fortë është. Edhe luanim kom për tash edhe ma luanim. Por cilat janë qëllimet e ti, na tregon ai vetë. Qëllimi jam u kom me lujt në Barcelonë gjithmonë, edhe qëllimi jam disa të mërrija tjesë komunoj, deri në Barcelonë. E gjëja që na bëri kureshtar është mendimi i Edonit se cilin nga lojtarët është më i mirë se ai. Asnjë. Asnjë aq. E kështu dal nga dali erdhi fundi i intervistës, por që pa tjetër nuk mund t'a lënim lojtarin pa thënë diçka nga jeta personale. A është në lidhje ylli i futbolit apo jo? E jo, single. A më kërës jam vetë? Zemrën e Luanit thuhet se është e vështirë ta rëmbesh. Këtë e disa pyetje të tjera personale Edoni u përgjigjet në vazhdim. Po, dashurua. Mirë. Ndjenje mirë. Për djalin simpatik ishin disa pyetje pikante që nuk i shpëtoi dot, se ai është thyer zemra ti ndonjëherë dhe se a është më shumë tradhtar apo i tradhtuar flet vet ai. Më tradhtu sum ka tradhtu kërkosh. Më tradhtu na shta ka ndodhë në erë, po pa qëllim. Planet e së ardhmes, a i qysh ta shikat të qarta? Planet e mija janë vetëm karjera për momentin, me arritë sa ma naltë, edhe qëllim jam është vishë karjerë, me pos arritë i sa ma të madhe. Ne i të shirojmë sukseset të më të tjashme si në karjerë, ashtu edhe në jetë, e deri në intervjisën e radhës, ka që keshim nga Edon. Me së në ofëllt, për më shumë video si kjo, juftoj të bëni subscribe në kanalin zyrtar të ATV-s në YouTube.